Pim! Ô, Pim! Pim! Ô, Pim! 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 A imi është të shje? Shobo, vla. Ha? Shobo. Po shobo, në gjumë ke ja? Po, në gjumë ke, sa saati, vla. Sa saati, ma që shme të të në kitë gjallë, sa saati në gjumë? A e së mund ta? Po, ma vla, në gjumër, vur ke shakotrej, ma shkobo. Ko gjumë shkotrej, ta shatin, shatin, diti, jem ka punoj dishka në bërë dasa në punu, ta këtë i fjell. Që të saba? Që të saba dhe pëse? Hadi, hecin mene, që ju më o tuta thash me s'ka ndodh në e sana. Ju më dhu në tuta ku t'pashë më bijama me s'ka gjithë në e sana. Hadi, hec mene, që të mërë. Peki. Pedanti, kështë ti pedant. Shatin kretë në është bërbat. Ku bori. Bim! Nu që e diti faqa shta, ka mi prune shmi. Bim! I morre? Po, Bim! Bim, zidja! Po, po, qe? Po, Bim! Qe, qe? Hata më po cakuni? Po, në se në shta peta prishu pa. Ha? Që për kulicën e në mëshbre? Kulicën? Po, bre. Ti hinë më mërë, hëtë? Dhe blogë më më bjetë e fide, ha? Hëtë, hëtë, hëtë mërë. Për një keshë për. Hëtë mërë? Te. Që aty e ki? Hinë, jësh. Kakao, shfarë guboni. Që është e ka bukurisës? Krejtë maltarë, aty më veshët del pedantë, këshë e unë jëmë pedantë. Bim! O, Bim! Qe, qe! A, Bim. Hadë më pasakuni? Më shpet pëngoj? Ja, ja, shobo. Që prej një gjësatin viti grabuja, dhe ka ta këtë i fjell. Grabuja? Po. Ti hinë mërmerën që aty i kihinë si në shpiton dhe burlerësht më stani? Falim dhefa, jo përse së pëkom qef me himrana, aty gruja jote, njona jote, aty e psh, për dhe kesh bërbim. Shokoll, i dhe ma ato mërana e në bësa kuni? Po me di mërana, po psh, në bijame bre për rinjë në bijame. Kusë në bijame? Për ti mërë si në spital me hinë si në aborton, në kretë shpija në bijame rinjë. Jo për pa ato në bijame në abort nuk dolim, bësa kuni? Edhe në trenier ka rinjë ato, jo në bijame. Ani brani, trenier ka bijame një. Një janë ato, nuk po ka qërë t'i di për që më në mos qërë. Asë këmë qefë me mardhën shpi, asë këmë qefë me qinë shpi, pa cakatë, pa i razi, qështë e jënë. Mësë më negojnë a që 30 vjetin e kuishi ty të komë si temin burë si qëpis. Po, bre, po, bre, bim, besat, me s'ki, kësi mërë donatuit. Donatuit? Po, përse në kam vyin. Shka për vyin? Se s'kesha, një vintil në vece, mi shtrënguj, vintil, tuit. A din t'ja? A din mi shtrënguj? Po, mërë, pëse shakatë, s'ka punë të madhe, vish, pak. Pak, po më bëm me dhonë shumë, e ja prish dhamë zortë, edhe prish këta shrafin në nësë dhe danat mi këputë. Jo, ma shfarëte, vish pak, ma kom jasi? Pak, pak, të rë mjeshtin, që aty vjeta nëjsh mjeshti, s'ki një vojës. Në tjo mjeshtin dhe tërë i zëtërë mi mërë mërë vish për që ato, e gora? Për më gjekesh nuk kom. S'ki, ja? Jo, për do. Hadë, shëdo është të marë grabuja. Grabuja dhe? Yes. Hadë merë, hinë marë. E, bimur, ha. Për ta marrë edhe kacin që ati me qitash me si vërca përca vërca. O, shka dush për burë si në shpitone. Falimdje shumë. Me stanin as me sëm vetë. Kom qef për me vetë për që shumë. Hadë për burë ti. Bocakuni! O, bocakuni! Une, Bimi. A, Bimi. E mirë, shabone. E shprish zilja. Jo, se provova hesh. Aha, a mujtje? Që, shabone. Që, shoka të rekshtu për herë. Kalim se nështë ta prisha. Jo, mështë ka gjo. Qova pi bukës për mdo më ta. Jo, jo,
kesh të ngur pak buk në sugjuk. O, se pili e ahudrë, se si gjizë më spesa. Që për t'jargona, po më falë. Ja, jo mërë më stalin se këma si... Pra, këtëre? Urna. Që masin bojë që ku paske. Po, masin a barë. Ja, ma ta morë, vishja 5 minuta. Po? Në shpesh aty në borë. Për mrapa, ati që këma ato, ata borë në vukër, për du, mi praj borë se rëthi ranjonin. E më vje mas dy dite, më ma thujto. Bim me keshar dhe, për më vje kesh, po masinën e veglat, kaj këmë në shpi, kur nuk ishe s'pi shpis. Por kërkunja nuk të ja. Po, po, dhe, po, ja, di, ti e marë kli, po, pa. Mirë shumë. Për një kali për marë, pro. Ja, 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 kënë një marë. Masinën dhe? Më kujtë, për bim, se e kom dorë, se në këta vish një dorë, ka prej këpisi, e kom dhe kërkunjë se jap, as e vladit jam nuk të jap. Qërë, së dhe prejmë një së shtunë, mas një së dilë, mas një së 10 sa hati, unë e vita prej bajt prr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 
marr unë 5 minuta si. Unë marr e prej. Po më ja bën. Ju bëbim nuk e ças pishpishë dorë se kom, nuk e jap kërkuina unë makinën. Çush as mua. Jo mbra as llavit jam nuk jap. Nuk e ças pishpishë, kuptam, në dorë ka për dorë këto. Ku mundesh mi thy briskin, mundesh mi prish prishet në sigurisht nesër. Atë unë ti prishëm. Çe? Jo mbra burri e kam çudit pak se. Ka jo, shito se prit api te po. Po ti të unë pe vjen pe merr mbur. Gjithçka. Çka më morra ti? Qush më shka mora, erdha ditë e mora kulicën, vla, ma mora kacin e gabuje, e ka sabam qove. Mirë, kacin ti për të mi bo me mashin bareta? Kjo me elektrik, me elektriko kjo, ato e mjetë primitive, vegla primitive jenë ato, frati, tarakopje. Po s'ta prej shi mërbur, ti e disa kom vend, ato 2-2 e kom... 2-2 unë e vita prej. Po edhe unë jam vezvese mërë, s'ta kisha morë, ti e din, e kom vezvese i morë sen të uja, po erdha të ti. A e vezvese? Po. Bravo. Hama pak. E bleje të tonë në maqinën edhe vezre se marrë shpe më se jepë kërkujtë. I gore ka bëna? Për shka i gore? Qushla mu për më thushu shtu a ku i shisë porra? Po ty për thamë pëse? Qito se prita për ti? Për shka se prite? Ja, që je kam që ditë fort. Për shka me për që ditë fort se që ditë? Nashta dje pak se po, bëni për tonë në bëni tuja të cukur. Ani të, ku gjosë për thamë mirë në regullë, falem dhe e të vishë edhe ti, hama pak edhe bëni tonë në pisodit. Kulicën tonë, kacin, shatin, grabujen, kret. Mu, me se m'ha dhe edhe ti mu fshije, ma okri? Mu pëm thua? Po, janë. Shije më dikën e mirë, bëf. Shka dhe dhe shka. Kumër? Prinjë që ati. Hadë bre, hesës. Hadë dhe. Jo, s'ka nevoj hiq. Jo, hadë bim janë. Hadë bre. Që janë, ti që pëm thu mu. Qërë kretë rane ki. Grabuja, shati, kacija, kulica. Kretë treja me tiketa i ki. Kur gjosë pa këtu, me bo me shdryp e në pudrum. Kretë në për rafta i kom. Me tiketa. Kretë në për fijo, ka treja. E shu di bila qusha për tëmë. Edhe pjesë darë planit kom. E, që darë me së thuj mu ti, hama pak e bërë, ti hama pak e bërë i tuja. Të nje keqë për të me keqarje. Ti do ma thonë kreti pas kërë me shoti, me kulisë, me kreti për vje për mërë të une? Kret! Ha? Pse mi mërë të mija ti? Po që mërë këto treja, gjina këto mi zhry, ti kret zhrymni, ki kret më lakë, ta mora kulicën, kret bërbat më maltare kështë pas. E, po të ashti që kom zhdyjnë, une ti mi mërë. Vje mërë bëca guni. A mujtë, e? Ma mërë për mashinën për një ditë që dy avdes ma ke këthuj, a më lapa po një mërë burë. Dëse edhe mi mërë. Ti ma mërë, ti ma këthuj. E më tha prej ditë dhe ditë se për unë, e? Që tash t'a bi prej herë. Normal që ma bjenë. Një minutë, më falë bim pak. Këllom, vje mërë. Këllom, interesant, dim, shabonë. E mirë, që? Qështë e Qe? Qe? Me s'ki shkreps dhe s'ma si cigore? Una? Shkreps, ma dhe si cigore. Që është dohonin e tine s'ma shkrepsa? Së më qëlloj me vete. E, nga, ti ku ta ha mutin, duesh mi majtë edhe lugën. A shaj ki fjellë, plumë mërë burë të roma. Tom, të rjanë, shije me! Tom, bim, shije! Kalo shmirë! A nga ti këtua? Po, këtu jem une. E, a gjithka? Hajde, ti marrë mashinën e pe vi për ta prej barën. Ku i mërë mja prej barën? Ty mërë. Ti ja? Po, pëse? Jo, ma që fatë, që shumë, po ti e me në muzë aty të une e kretë me bijamin. Ku e ka të më shku? E gare ka bëne? Jo, që shë e gare. Po e të vishë pak. Urna. Ti që tërkuj, pe diki mja marrë me elektrik këto senet mjetet e milonë s'pjeka. Pa e pa të vjetër mëmë, tre e mërë kom për mashinën, po drumë kom me tiket. Po, a, edhe për mashinë pas ka, umër. E që tërkuj pja merke. Pa e pa të vjetë mërë pa të përdojnë, për shka mësë një afer... Dona të ujtë, në pote, e më thasë skoma... Urna? Dona që ti lypa ditë, e më thasë skoma. Po ti si e zënat limëra, e zënat... Me mi thujtë donat, atë më përdojnë me ti pësebas. Qësh më me ti thujtë donat prej shraf qika që sogri me i vinkil të vogët që të thasha? O, nuk je zënat libre.
E qësha për të mbim, për mbje keq, una keq të vegla, shka pishe, me njërës të balit i kumblje. Ty të pëshusha njërësen. Më po të thua? Po po ty për thëm, morë duhet më tërna, morë vesh. Në po të amin që për më thu mu që shua? Po po ty për thëm. Dinim për jashtë, se se t'hin kalash. Po më më shenja. Kom dhe kalash, kom dhe grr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 
kallash. Mi jeshem kallzove, qitashti e thire policinu në fill, edhe ju tham, hajdi, se kom i kojshi të rëzikshem qëtu, monar. Edhe qëtinin birus 48 orë. Fa policinu e shtarë fiqta, po e barën e shtetë pime, mora vesh, qitashti thire policinu në telefonu ma tham. Fa policinu, e, nartë me kose s'kom kallash, hej. Ha, hes, të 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 Shkobu? Shkobu pëskat. Jo ti shkega me njek, shkega do të... Për njekë, fa policie, për të më shkullë ti. Po e pëse shakujtove ti? A? Shakujtove mërti? Ti për më kërson mua? Kur më shtë kërsonova? A më tha dhëti i kalash. A më tha? A më shajte më në bërtemin? Shka të shajte më në bërtemin? A dhe të të pëshusha njështë, njështë në të pëshusha. Po edhe... A ti barë më shajte më? Shakujtove ti që për tha mune? Ti për më bo mu që si forra? Sa forra më të dhona? Jo si e fsenet me elektrik, dona ta ken me elektrika? Për kom principën nuk jep kërpun sëtenet i mija, veglat i mija nuk ta jep kërpun në hejtë. Tia? Ejnë. Të mijat, apë ti mi morë, në shtotë sa buajt e mirë dhe mi morë sëtenet ma prishe gjumë. Mirë, pse për mi jep, mes mi jep mo. Po, po, ju krej. Sti jap mo, edhe e bojsh më shnet, qëta shta thire policin? Koni më thire policin? Shuj ma pëtëm, 48 orë kanë me qëti qëta shti në Biroc. Pashka me? Masa në e qojnë në Dobravia 6 mujtet edhe 10 mërë pa gullë dhe nimi. Këpër unë e smut, së gjithina pak me hapa që qëri. E smut, s'ku ke me gjujt kalash, ha? Ha? Me mi mu kalash, më thatë kolli fleo. Ju më shra kalash, u kom kalash, më shkom mar kalash. Tia? Po? Mar ki kalash në pudru me kia, ty atë që aty ku i ki pjesë të arpjoni. Ku shpër të sa ki poa? Ku shpër të? A ki poa? Po? Ku të mon ti pjesë të arpjoni, shka s'ki mar ti bëva kia dhe ten ka kia ty zole, mortoje, gjithë pa kia. Mar me i që pa laura, pa hadhe me rëmaqinin, për bëjt prej ashtim për të jep maqinin edhe dana të edhe mërri. Ja, zdu, san. Muaj sa duf nesër mi këthen. Jo, san, hiq për ti, edhe qusha për thëm. Herë a fundin që vjen edhe mjë pësema, mora vesh. Edhe i herë bune ma prej kërezin e dirës, rru ju shka të gjene, mora vesh. O bo. Qashtu. O bo. O kry? O kry. Hesën shpitash. Më shka bo policia në sanë këtu më shumë asese si që më shumë. Si herë, shpion. Qysh, shka tha? Në gjumë shfola me ti, në më ka shumë shpitja me hajtë. Dhe më shabona e mirë që shia, shka një në asosja, e. O, bim, ku e ma bim njërani? E! Bim, me dhe, bim, bim! Bim, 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 ka njërë, ha. Shka e aji mirë? Sho bomër? Shka një në asho që atë mi të vete më shnete? Mirë, mirë, kërë, shë vëdo? Mirë. Aji i vënu në shka me muen? Aji mi vënu? Po? Jo mi vënu, qashtu, s'pëdu ma të vojë, lëpse? Shë vëdo, vëdo? Shkash, që shme shka pëdo? Ka gjë u banoj pa ma po mirë dita, unë mirë dita të gjësh. Shka ki me mua? S'pëdu ma ta bo mirë dita, vëdo ma mështi me zëra, s'pëdu ma ta bo. Qësh me s'pëdu ma bo? Kja është të shku në pun, te me ti në pun tomë, shë vëdo, vëdo? A ti më shka të më thonë kushi, kushi asko njën, asko bab, aslavi, asmoka, kushia, ta që lirë në gjysë njatës. Në gjysë njatës? Po. Po ma ti ma qil dirë në gjysë njatës, po nuk pe tjef shë kur gjëhish. Une? Po edhe sanë se i kanë bëjtë. Një ma? Po edhe, a di që shishe ti? So, bë gjilë punë a hije, që është për bëshë edhe nërë ti? Une? Po, se bësha ditë une. Edhe i herë kalën, a me, po? Nuk ma bënë një dita. Po? Nuk më përshëndet, të kalli flakë, morë është rampën të të maja ti. Kanë mërë kalli flakë ti? Tymër? Shakimër është të etra, nuk bëca, hes më lemë rahat. Hes... Ati më shemë smut më shqyqar? A një shakumë atë bomër në që e smut ti? Një me bomër smuna, a je përgjësit ti? Për shkame e përgjësit, lëpse shkam po atë e mua, shkat po atë. Doktori më smu i dhnu, më smu bo nërvaz, ti më bë nërvaz. Ti për mi prish nevrat. Shat kom faj mërë une? Po ti mërë për më bë nërvaz. Me më kalu anaj më smë më fotë, ku ki pa mërë ti? Po ti hatë ma hecë më pun të ullën e më pun të emë, lëpë. Nuk mërë? Që më bëm ki kush i mërë, kretë mala më thëmë të s'pët fol bimi. Haj? Fërë shka betë? Hatë mërë bura e s'lem parë zotë e ti më të emë që kërë.
Magisht, ama të mësitim për sotit. Fakt mësitim, as përduma mu mësitim, e fmi i vogër një. A të më ta qeli dhejën kur dush, unë avit e titit të une, a magishtin? Për shka mërë? A magishtin, e në mësit për sotit. Për sotit, gjeshka unë avit e titit të marrë shatina, pet vit që shi marrë, edhe më më forë me abëm një të që. Në zërë do më thonë ti për do më shtimë më mërë? Jo, më zërë më hatër, kush ishë më më kishë që në vjetë jemi kush ishë tu? He, vaj, jëzë, a petë do marë më marë, sa në të unë e ti, e? A petë vimar, shkatën vimë vimar. Po, a, e unë e ti? Ti të unë? Po? Unë e vitë ti. Ta prej barën shkatë kishë, se ti si e mjeshtër. Jo, mërë, unë e vi e marë maqinën e prej vetë. Ti prish vegla këti rrinë të se si e mjeshtër, e bataksi. Kretë sa dhe vegla të ki me lëqë e me maltarë. E pse, a ti këm prish në e nej vegla, ta këm prisha? Pështë që shmi prishës të japë, këm kimi prish pa të dhonë, unë e vitë të nëjqe. Ditë në mi, kalës mi, të falja mamës bëni, të falja shosës, kajtë kalës mi, hajtë ditë në mi.